Gjykata apelit të Tiranës pritet të shqyrtojë këtë të mërkur kërkesën e prokurorisë për lejimin e ekstradimit të shtetasit kinez Liang Bingchen, i akuzuar nga autoritetet në Pekin se ka zhvatur rreth 140 milion euro. Nëpërmjet mashtrimit të miliona qytetarëve me anën e platformave online të basteve dhe kumarit, Liang Bingchen u arrestua në mes të korrikut në aeroportin e Rinasit sapo kishte zbritur nga një udhëtim prej Dubait, pasi ndaj tij ishte lëshuar urdhri i kërkimit ndërkombëtar nga Interpol Pekini. Procesi gjyqësor për ekstradimin e tij po zhvillohet në një situatë tensioni dhe presioni politik në Z, pasi faktor të rëndësishëm të jetës politike, duket se nuk duan që Chen të dorëzohet autoriteteve kineze. Në rast pranimit të kërkesës për ekstradim nga gjykatat, firma përfundimtare i mbetet ministrit të drejtësisë Ulsi Manja. Njerëz të besuar të tij në sistemin e drejtësisë deri më tani kanë ndërmarrë veprime që shkojnë në favor të kinezit të kërkuar. Në lojë ka hyrë edhe inspektori i lartë i drejtësisë që po kryen verifikime mbi shkelje procedurash, të paktën nga një gjyqtar i gjykatës së Tiranës. Nga ana tjetër, edhe përfaqësues të partnerëve të rëndësishëm ndërkombëtar kanë treguar vëmendje të shtuar për këtë rast ku dyshimet për korrupsion dhe ndikim politik në sistemin e drejtësisë janë më se të dukshme.